Jemi në fshatin Ratkos të komunës së Rauvecit. Çdo të diel në këtë fshat mbahet tregu i Ratkosit në qendër të fshatit, ku shesin pemë dhe perime të gjithë fshatarët e kësaj zone. Edhe sot nuk është humbur tradita, njerëz po dalin me votu, por tregu është funksional, ka punë, as ka punë, do ta kuptojmë nga shitësit të cilët gjenden në rrugë. E ndalim njërin prej tyre. Përshëndetje. Përshëndetje. A e lor? Jo, jo, ju qa voni? Sot është dita e votimeve, tregu po funksionon normalisht, po a ka punë si çdo herë apo sot më shumë? Kemi pak ma pak sot, dhe se janë në habit mas votimeve. Ma pak se tjera dhe herë? Ma pak, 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 pak. A keni bona i zbritje për shkak zgjedhjeve? Pak, po. Po, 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 ajtë të nëmjë. Të në mirë punë të mbarë. Të shkojmë edhe të ndonjë shqitës tjetër, të shojmë nëse edhe ata po mendojnë që sot ka punë më pak se të gjelave tjera, dhe pse ka qarkullim pak më shumë për shkak të zgjedhjeve. Mirë dita, a e lodhë? Jo, ju. Sot është djele dhe po punoni si çdo djele tjetër, po, apo ka punë më pak a më shumë se djeleve tjera? Valla, dit, jo dit po. A keni votu? Jo, alo. Alo, a ki me shku me votu? Po, dikur mas dite. Mas dite? Po, mas dite. Qka pret për këtyre zgjedhjeve? Po, presim që në shala votë më mirë. A ke votu i pull? Si duket pulla s'ka dal, alo me votu. S'ka dal pulla, alo me votu. Nuk di qka presim për këtyre zgjedhjeve.